Dohonin e mbëllin me rasatnja. Pjera së odit e bon që të pak. Nja 10 cm 15 e qesmi në orë e mbëllin këtë rrënda rrënda vijaj të i bëjmë edhe e mbëllin. Pjera së odit më mënejshim e punojmë, bon për të mbëllin e marim fundin. Shkon një diko, u për ditë të ndorë, 3-4 me rrasë kënë tërma. Gjezmiu nga Luboteni i Shkupit nuk pajtohet me pohimet autoriteteve se duhanin e importojnë nga jashtë. Thot se mundin e një viti të punës së lodhshme të banorve, shteti u amori për një dit. Si pas ti, i gjithë duhani, që u sekuestrua dje, është prodhimi fshatarve të Lubotenit. Ajo është qishtë të rrinë e atina. A ne ajë bilëm në që ditë, si jërë në bare me thonë, 4 firma bojnë, binë Lubeten, ato firma të në kizea jajtë, të këshirë ato firma të kushanë, të zone që binë zesë, po mënë në prodhim këto në ngusë, në i merë, bukër e gjojës. Që pinë 3 natët, që onë zinja, më ledhin të honin, e thonë, e bojnë, e punën këtë kartë hazër këtë e merë. Për që këtë farë, do me thonë le e kini? Kjo farë është e jona, tradite kemi, moti, si sa vite. Ndonë se me dorë të lënduar, Qamiri nuk ndalit së punuarin me duhan. Vinë të këta shka punën bukën e vetë, që a i të mba njës shka ndalin. 70 gradë të vetë në shtu në zetë. A i thot se loj duhanit Virgjinja nuk bërë në fshatin Luboten. Dhe atë që e sekuestruan dje policia financiare, është duhani prodhuar nga fshatarët. E më ledhin duhanin, edhe vinë me në gjitë. E gjeshka kanë marë duhan, ajë duhan a kretë duhan i prodhimit Lubetenit. Nuk ashtë se ajë i finansës ka rejtë që edhe këta, se tha farën e blenë. Kjo farën është që në të kapë edhe kamera, shka e kena rujtë na. Po, piksoj e melë na. E ajë shka rejtë se melë kjo Virgjini. Gjatë ditës e sot me kryetari bashkësis lokale në Luboten, Recep Mehmedi, kishte takim me drejtorin e policisë financiare Arafat Muharemin. Pas takimit, kryetari bashkësis lokale tha që duhani që është sekuestruar duhet të analizohet nëse është nga vendet tjera. Komisioni cili do të formohet special për këtë, do të vlerëson dhe nëse do të konstatohet që ai nuk është atë që e kanë kërkuar, me shpresë që ndoshta edhe ajo do të kthehet tek fshatarët. Drejtori do të thotë atë që i kanë dhënë ata që kanë qenë ekspert deri në atë moment, në bazë të asaj. Mirë po, në më tutje do të thotë, do të shihet se gjithçka që ka qenë do të thotë jo legale, ajo do të mbetet aty. E pjesa tjetër shpresojmë që ajo t'u kthehet banorëve. Por kjo deklaratë është ndryshe nga drejtori i policisë financiare, i cili dje ishte i bindur që duani është transportuar nga vendet fqinje. Ndryshe më urdhër të policisë financiare, gjatë mëngjesit të djeshëm u krye aksioni në fshatin Luboten, ku sekuestruan 12 ton duhan, nga dyshimi se është transportuar nga vendet fqinje.